319 dhe 319/ç i Kodit Penal. Konkretisht, mund të përmend procedimin penal 359 i vitit 2016, ndaj 6 të pandehurve, ku njëri nga të pandehurit ka qenë një ish-gjyqtar, i akuzuar dhe i dënuar me vendim të formës së prerë për veprën penale të korrupsionit pasiv të gjyqtarëve. Po ashtu, mund të përmend procedimin penal 135 i vitit 2016, po ashtu ndaj një ish-gjyqtari, i akuzuar dhe i dënuar me vendim të formës së prerë për veprën penale të korrupsionit pasiv të gjyqtarëve. Procedimi penal nr. 8 i vitit 2019, ndaj 3 të pandehurve, ku një nga të pandehurit ka qenë një ish-prokuror, po ashtu i akuzuar dhe i dënuar me vendim të formës së prerë për veprën penale të korrupsionit pasiv të prokurorëve. Në fakt, për të thënë të vërtetën, hetimi i çështjeve penale që përfshijnë funksionarë të sistemit të drejtësisë tregon një besueshmëri profesionale, dëshmon për menaxhimin e çështjeve të ndjeshme dhe angazhim të palëkundur ndaj parimit të barazisë përpara ligjit. Po ashtu, dëshmon balancën mbi vendosmërinë në hetim dhe ndjeshmërinë që kërkon trajtimi i rasteve të tilla, të cilat prekin vetë sistemin e drejtësisë. Këto çështje reflektojnë bindjen profesionale se asnjë funksionar publik, pavarësisht detyrës apo statusit të tyre, nuk qëndron mbi ligjin dhe se zbatimi i barabartë i ligjit është themeli mbi të cilin ndërtohet procesi i rregullt ligjor dhe shteti i së drejtës. Për të kaluar te Prokuroria e Posaçme, kam hetuar një sërë çështjesh veçanërisht sensitive dhe me kompleksitet të lartë, ku ndër më të spikaturat, shkurtimisht, nuk do të zgjatem shumë, procedimi penal nr. 209 i vitit 2020, i cili ka qenë për vrasje me paramendim për hakmarrje dhe vrasje në rrethana të tjera cilësuese, të kryera në bashkëpunim të posaçëm, atë të grupit të strukturuar kriminal ndaj 3 të pandehurve, të cilët janë dënuar me vendim të formës së prerë me burgim të përjetshëm. Çështja penale nr. 150 e vitit 2021 dhe 148 të vitit 2022, ku në të dy këto çështje, në fakt, janë lidhur marrëveshje bashkëpunimi me bashkëpunëtorë të drejtësisë, të cilët kanë qenë një armë shumë e fortë për zbardhjen e gjithë veprimtarisë kriminale dhe të identifikimit të gjithë personave të përfshirë në këto ngjarje kriminale. Çështja penale nr. 19 e vitit 2022 për veprën penale të sigurimit të kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje, kryer në bashkëpunim të posaçëm, atë të grupit të strukturuar kriminal, ku veçanti e kësaj çështjeje është se është kryer në bashkëpunim të ngushtë me autoritetet holandeze, kryesisht me prokurorinë Limburg në Holandë, me të cilën ne kemi shkëmbyer akte hetimore, prova në kohë reale. Këto çështje, në fakt, janë të përfunduara të gjitha me vendim të formës së prerë, të cilat kanë konfirmuar akuzat e ngritura nga prokurori. Madje, në çështjen e parë që unë përmenda, 209/2020, ku të pandehurit janë dënuar me vendim me burgim të përjetshëm, edhe pas një ndryshimi, një pushimi të pjesshëm të një akuze nga Gjykata e Posaçme e Shkallës së Parë, pas ankimit të prokurorit, apeli vendosi sipas akuzave të atribuara nga prokurori. Një tjetër çështje shumë sensitive është procedimi penal nr. 75/2022 me 32 të pandehur, ku në këtë rast janë lidhur 3 marrëveshje bashkëpunimi me 3 bashkëpunëtorë drejtësie. Në këtë çështje, si rezultat i të dhënave të përftuara nga bashkëpunëtorët e drejtësisë, të cilat sigurisht janë harmonizuar me të gjitha provat e tjera të grumbulluara nga ana jonë që në fazën më të hershme, sepse sigurisht që të bësh një bashkëpunëtor drejtësie duhet fillimisht të verifikosh ato thëniet e tij, që ti të bindesh që ai po tregon pa rezerva dhe të japësh pastaj statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë. Kështu që në këtë kontekst, këto deklarime të marra nga bashkëpunëtorët e drejtësisë, po sigurisht të harmonizuara dhe me provat e tjera të grumbulluara gjatë hetimit, bën që të zbuloheshin një sërë ngjarjesh të rënda kriminale, si vrasje, vjedhje me armë, sigurim të kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje dhe korrupsion pasiv në radhët e zyrtarëve publik. Ishin një sërë çështjesh të cilat janë bashkuar dhe ishin pezulluar ndërkohë në prokuroritë e juridiksioneve të veçanta, të cilat më pas u bashkuan me procedimin MAM 75/2022. Mund të them që kjo është një ndër çështjet më komplekse të prokurorisë së posaçme, se brenda një çështje janë disa ngjarje kriminale, të cilat e bëjnë shumë komplekse dhe të vështirë hetimin e kësaj çështje penale. Çështja penale numër 82 e vitit 2021 për veprën penale të shkeljes së barazisë së pjesëmarrësve në tender, që ka qenë ndaj një ish kryetar bashkie dhe bashkëpunëtorëve të tij, e cila po ashtu ka përfunduar me vendim të formës së prerë. Procedimi penal 60 i vitit 2024 për veprën penale korrupsion aktiv dhe pasiv në zgjedhje, i cili tashmë është në fazën e gjykimit. Së fundi, unë në fakt nuk e kam paraqitur në platformë për shkak se çështja ishte ende e padërguar në gjykim dhe konsideroj fazë hetimi paraprak, është procedimi penal 75/9 i vitit 2022 me 33 të pandehur, i cili është dërguar në gjykatë dhe që ka të bëjë me veprat penale të vrasjes së produkteve të veprës dhe mjeteve materiale të kryera këto në bashkëpunim të posaçëm në formën më të lartë të bashkëpunimit, atë të organizatës kriminale. Pra, deri më sot ky është rasti i parë që ka shkuar për gjykim për organizatë kriminale dhe po ashtu një risi në kuadër të këtij procedimi është se është proceduar me sekuestrimin e kriptomonedhave në vlerën 10 milion dollar, të cilat në fakt ne patëm një problematikë se si t'i ruanim sepse nuk kishim një portofol, po arritëm që falë bashkëpunimit me autoritetet e huaja t'i ruanim në një shtet tjetër nëpërmjet kërkesës për ndihmë juridike. Në çështjet e hetuara në Prokurorinë e Posaçme, kam demonstruar përdorimin e metodave proaktive të hetimit, përfshirë përgjime, vëzhgime, përdorimin e agjentëve në mbulim, të cilët kanë E di, po e kam... Unë të kuptoj. E di, kërkoj shumë ndjesë, po më thuaj sepse... Po. Je i shpejtë. Jo, nuk e kam për këtu, po e kam në... Jo, nga dhe të kuptoj se unë të kuptoj shpejt. Po, shpejt.